Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të këndshëm. Nuk paguam pensionin ushqimor për djalin Jonida Maliqi hedhë në gjyq ish bashkëshortin. Këngëtarja Jonida Maliqi ka hedhur në gjyq ish bashkëshortin e saj. Gent Prizrenin për shkak se nuk paguam pensionin ushqimor për djalin, i cili ka nevoja për përkujdesje të veçanta për shkak të gjendjes së tij shëndetësore. Maliqi është paraqitur sot në gjykatën e Tiranës, ku e shoqëruar nga avokati i saj ka dorëzuar padinë në kërkesën e saj, këngëtarja parashtron se ish bashkëshorti nuk ka bërë pagesën prej 2000 eurove në muaj për pensionin e të birit. Ashtu siç kishin rënë dakord, një tjetër pikë ku përplasen palët është edhe apartamenti ku jeton këngëtarja. Bashkë me djalin, Danin. Këngëtarja pretendon se apartamenti është në banesë bashkëshortore, por biznesmeni nuk e ka respektuar marrëveshjen për të blerë një apartament të ri për të, por as për të birin. Në kërkesë padi theksohet se kur ka ndodhur divorci ish bashkëshorti ishte pronar ose bashkëpronar i shumë pasurive, sidomos të paluajtshme të ndodhura në shumë lokalitete të Shqipërisë që mund të vlerësoheshin në masën 3-4 milion euro. Spaguan pensionin ushqimor për djalin Jonida Maliqi Gent Prizreni dhe Jonida Maliqi historia 17 vjeçare e dashurisë mes çiftit mori fund 8 vite më parë. Divorci mes tyre kishte kohë që përflitej, por u zyrtarizua në qershor të vitit 2017. Jonida Maliqi ka publikuar së fundmi këngën e re të titulluar Në Errësirë, një projekt që shënon rikthimin e saj në muzikë pas 3 vitesh pauzë. Kënga është një krijim emocionues me tekst nga Olti Curi dhe muzikë të realizuar nga vetë Jonida, ndërsa videoklipi është prodhuar nga Provideo dhe drejtuar nga Donald Brau. Në klipin artistik shfaqet modeli Oni Pustina si partneri i saj skenik. Ky projekt është pritur shumë mirë nga publiku dhe ka theksuar stilin unik të këngëtares. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe.